përgjigje. Unë dhe Richard Holbrooke e kontaktuam dhe ai tha nuk do të flas për këtë. Është shteti im, problemi im. Refuzoi të fliste për këtë temë. Nuk përpoqëm shumë se një herë në fakt. Ne e dinim që ishte e rrezikshme kjo gjë. E dinim që atje kishte vështirësi, po ai nuk donte të fliste për këtë gjë. Misha Tiçner. Përgjigje. Unë shkova në Maqedoni, më duket se kanë qenë ditët e para të marsit, isha në Maqedoni, kishte një task force amerikane të vendosur në Maqedoni, që ishte vendosur para disa vitesh për të qëndruar në kufirin mes Serbisë dhe Maqedonisë. Unë nuk kisha qenë asnjëherë atje, shkova ta inspektoja, kisha qenë komandant i kësaj pike për rreth 6 muaj, 7 muaj, shkova atje, me njëherë më merr në telefon ambasadori amerikan në Shkup, Chris Hill konkretisht, dhe më thot, duhet të flisni me njëherë me presidentin Gligorov të Maqedonisë. Kisha dëgjuar raporte se ishte vrarë familja Jasharve, kishte shqetësime për këtë gjë. Po kur shkova të takoja presidentin Gligorov, ai më shpjegoi se tani do të fillojë një konflikt për shkak saj. Kjo vrasje do të nxjisë një konflikt. Ai më tha, shqiptarët do të kundër përgjigjen. Nuk do ta pranojnë këtë gjë ndodhi. Shqiptarët do të rezistojnë, do të kundër përgjigjen kësaj vrasjeje. Pas të takuam presidentin Gligorov, kontaktova me njëherë Pentagonin. Të njoftoja Pentagonin dhe personelin përkatës atje dhe t'i paralajmëroja që Miloševići do të krijonte një konflikt të ri, do të çelte një konflikt të ri dhe u sugjerova që mbase duhej përsëritur paralajmërimi i ashtu quajtur Krishtlindjes së 92-shit. Në këtë pikë, Shtetet e Bashkuara thanë, dhe NATO-ja thanë, po ne s'kemi asnjë politikë për Kosovën. Dhe gjatë periudhës mars-prill 98, sulmet serbe ndaj popullatës në Kosovë u rritën gjithnjë më shumë. U përshkallëzuan deri në pikën sa ministrat e jashtëm filluan të flisnin me sekretarin e Shtetit Amerikane për këtë problem. Dhe u mendoja se e dia se ç'duhej bërë në këto kushte. Po sipas procedurave të NATO-s, nuk kishim asnjë autoritet pa pasur udhëzime politike. S'kishte plane konkrete. Folëm me sekretarin amerikane të shtetit për këtë, nuk kam folur me asnjë ministër të jashtëm për këtë çështje, më udhëzuan Shtetet e Bashkuara të mos flise me askënd tjetër. Por mendoj se ajo që ndodhi, nëse më kujtohet tamam, është që takimet ministeriale në pranver mbase maj 98-s më kërkuan atje të përgatisja një plan. Nuk e dia kanë qenë ministrat e jashtëm apo ministrat e mbrojtjes. Po aty lindi udhëzimi që të përgatitej një plan. Pra së pari, më duhet që të merrja lejen nga Shtetet e Bashkuara për të hartuar një plan të NATO-s, sepse i takonte që shumë asete, shumë zëra të Shtetit e Bashkuara do të ishin pjesë e këtij plani. Pra, filloi me një ide që do të demonstronte kompetencën dhe fuqinë e Shteteve të Bashkuara për të vijuar me sulmet mbi Serbinë. Dhe kishte një lloj zhvillimi, nëse ky spastrim do të vazhdonte më tej, atëherë i takonte që ne do të vazhdonim me fushatat bombarduese në Kosovë, dhe në qoftë se Miloševići pra nuk do të binte, atë do të vazhdonim me bombardimet në Serbi. Dhe në qoftë se as kjo nuk do funksiononte, kishim dhe opsione për të shkuar në rrugë toksore. Mënyra se si ka qenë një periudhë e dhimbshme, sepse më kujtohet në një pikë një brigadier nga ushtria shqiptare erdhi për të takuar me mua. Ai më tha, shikoni se cila është situata në Kosovë, ndërkohë që ne shikonim se cila ishte rrethana, sepse në fakt po hidhnin portaja, bomba dhe po luftonin të gjitha format e mushme në fshatrat shqiptar. Dhe flitet për të njëjtin person, flitet për të njëjtin proces.